me të vërtetë e kuptoj pak tensionin, se nuk e kanë ndjenjën e lehtë. Por ku me ndu që para se me fol, pak të një apërcillin deklarimet publike e kryeministrit, edhe informohen saksisht çfarë vendimesh ka marrë qeveria, çfarë vendimesh janë publiku, edhe pikrisht do me thonë në tweet personale të kryeministrit dhe mendoj që e kanë shumë lehtë. Për patriotizëm personal, shkollë ju majtë tonëve, krejtëve. Se cilët një ka një. Unë nuk i valzoj Gaddafi, edhe s'kom nevoj kur ras me marë i rësha nena. Edhe s'kom nevoj kur kujme i kalzua, jem pro-amerikana, pro-Kosovë, jem ishtivani, me gjak e kumbrojt edhe mbroj sa herë t'ka nevoj shdo plom, jo me ligjerata falso. Kur do, kush do që është i gashë me po, me dëshmu, bjurëm unë këtu jëm. Edhe është më tha që dhe Albin Kurti dhe ton dhe ta din. Se sanë si këmë dhonë, shka e me gashë me i dhonë këti vani. Asë jëmë dhe në politik, asë se këmë prioritet politiken, dhe i qatë minut që të kryt kjo historie vani tam, kur në politik s'keni me më po ma. Edhe zote kryeministër më sëmë thy. Se jo maj zote se ti për që të vani 100 herë. Mund është me konë ma orator, mund është me ju zgërdhi për në bishit, mund është me kërku falje, mos me kërku falje, mund është me e mashtru poblin ma mirë, mund është me pas gjysën e partisë shek, e tash me shope dhe kënë, mund është me pas mashtrus këtu, që në thirë në emën demarkacionit, e që se kanë bas një levizje, mund është me ledzu marveshën e dy presidentve që e kemi kërku, e o legjë votumë, këtë parlament, edhe mund është me i thirë në përgjësi, se si kanë marë obligimet. Edhe çdo veprim që e bën dikush në mbrojtje të territorit të Kosovës, çdo pllom e mkat të kom. Jo mushtari Albin Kurtit 100% mbrojtje të suverenitetit të Kosovës. Kundër gjithë kuj që guxon me prek 1 mm tivani. Kundër ashim thaçi të çdo drejtë ashim thaçi tjetër që mundet me kon. Se kam as fije problemi atë pun, kush është ajo, kush është ky? Se qëtë vene kemi të shrejt, qëtë vene kemi la me gjak, e palavra, ligjerata, patriotizm, dikush, që ka valzu, poshtë e nalë, nuk ka nevojë më më kalzu. Falënderit shumë. Kundër replikë.